Arbana Zbulon Surprizën që të gjithë presin, moderatorja e njohur Arbana Osmani ka që së fundi një ndër personazhet më të komentuar pasi u fol se këtë vit nuk do t'i besoj edicioni i tretë i Big Brother VIP. Më pas burime pranë televizionit zbuluan se ajo do zëvendësohej nga Ledion Liqo, vendim që erdhi surprizë për të gjithë ndjekësit e formatit, disa prej cilëve kërkojnë me ngulën kthimin e saj. Por në një postim të fundit vetë moderatorja ka treguar se së shpejti do rikthehet në ekran, duke mos e ndarë më shumë detaje. Angelet vetëm presim nëse postimi i Arbanës lidhet me Big Brother VIP apo ndonjë projekt të ri.